Nisim me njëherë dhe kam kënaqësinë të kem kolegun Ben Andoni në studio. Ben, kënaqësi të kem në studio. Përshëndetje, mersi që jemi. Është gjithmonë kënaqësi të kem dhe të flasim, bisedojmë bashkë për tema që prekin gjithë shqiptarët. Në fakt do flasim që nga Shqipëria e deri në Kosovë, do ndalemi të bëjmë një analizë gjatë. O Ben, do ndalem pak si njëri që vjen nga Bregu, nga Vunoi. Do duhet origjinë. Në origjinë, padyshim. Por duhet të dalë pak tek ajo vizitën Himar e kryeministrit Mitsotakis. Ajo prodhoi reagime të shumta në fakt, sepse Himar nuk urzon minoritare, aty nuk kishte në fakt asnjë përfaqësues tjetër, as kryeministri, as kryetari i bashkisë, pra nuk kishin pranishëm këtë vizitë. Pse Mitsotakis u lejua të shkonte në Himar? Është shumë interesante mënyra se si ju e ngrini. Në fakt Himar është minoritet, por është minoritet lingvistik. Dhe këtu është dallimi i madh. Të gjitha qeveritë shqiptare, për hir të vërtetës, për të qenë mirë me dokumentacionet e Bashkimit Evropian, janë munduar që të paktën të njohin kartën e minoriteteve. Dhe për hir të vërtetës, Himara identifikohet si minoritet lingvistik. Dhe të them vetëm një fakt, të paktën nga të dhënat, studimet që janë bërë, e folur e Himarës është e folur e Atikës e fillimit të shekullit të 19. Problemi i madh është mënyra se si identifikohen në Himar shumë individ përballë shtetit grek. Dhe këtu lindi problemet të mëdha. Në kuptimin që të mesazheve që dha dje zoti Mitsotakis, mënyra e përballjes shumë njerëzve të pjesës së minoritetit që duan të identifikohen, po të identifikohen ndryshe dhe elementë të tjerë. Tashi, ka pasur një problem i cili dje lindi përsa i përket të folurës së tij në pjesën që të vetë identifikohen dhe jo të kërkojnë autonomi. Kjo është hiqet nga çdo kështu, sepse për hir të vërtetës, një pjesë e bregut, neve jemi në zemër, për shembull, fshati origjinës së gjyshërve të mi është shumë afër me Himarë, është sot mirë filli shqiptar. Po, nuk është folur asnjëherë greqisht në Vunoi. E folur le themi pjesën jo, që... Patushim, po jo si një marë. Që them një element... Po se ndërmi. Neve kemi pas pjesën më të madhe të mbjetesës, po them ne, po flasë në emër të genit të shi, e gjithë pjesë e mbjetesës ka qenë për hirtë vërtetës me ishut për balë, sepse ajo ishin rrugët e pakalushme. Dhe ajo që rrjedh për shumë nga pjesën më përpara, të paktën si shdel nga historia, është që i marë është dukur prej grekve, prej më fani, prej sundimit turk, dhe e vetëmja mënyrë për të mbjetuar ka lënë duke kaluar malet ose duke shkuar në Greqi. Po vim në kohë tona. Ai element që ka ndodhur përse për këtë ligjeve me shtetin shqiptar, që për të qënë mirë dhe konform gjërëve në Bashkimin Evropian, ka miratuar gjithë shka, ka ndodhë dhe shka dhe për minoritetet. Në thënë, minoritetet kanë marë të drejta të jashtë zakonshme dhe në mendimin tim një piesë i takojnë. Por, shumë individ të minoritetit i kanë përdorur në kuptimin e kundërt. Shqipëria ka bërë çështë e mundur të pakten me fuqitë e saj, me peshën e saj, dhe mos harrojmë që neve jemi një vënd që ka element nacionalist, pak të mbartur nga komunizmi, po pak dhe përshka këtë populizmi të majtës dhe të djathës, që akoma nacionalizmi është i fortë, por nuk duhet harrojmë tabelat janë dygjushe. Po. Në shkolla mësohet greqisht. Po, në fakt tu është në një nga shkollat në Himar. Në shkolla mësohet greqisht. Greqishtja e Himarës tani është përsosur për shkak të emigracionit. Banorët, një pjesë që kanë shkuar, kanë pas shumë lehtësira për pjesën e marrjes së dokumentacionit. Por, mënyra se si mundohen disa të identifikohen dhe të shkojnë deri në kërkesa absurde, kjo pasaj është e tepruar. Ober, mua më bën përshtypje, qartë, një fakt të gjithë, le të themi politikanët grek, kërkojnë nga Shqipëria të zbatohen të drejta e minoritetit. Tani, po. Ti shkon shpesh, viziton shpesh atë zonë, sepse je, thotë edhe gjenin e kanë. Tani, a shenon një kërkesë nuk i respektohet minoritetit? Unë kam përshtypje që respektohen më shumë se ç'duhet. Ti drejta janë shumë kërkesa, janë plotësuar. Disa me drejt, disa edhe pa drejt, por janë respektuar. Pra, kjo fjalia standard të respektohen drejta minoritetit. Çfarë nuk kupton? Këtu ka diçka që nuk qëndron në fakt në pjesën greke. Ju e dini që shteti grek nuk njeh minoritet. Po. Dhe ka zgjidhur në thonjza këtë problem që në fillim të shekullit të kaluar kur ka bërë ndrimin e madh të popujve.
dhe ka qenë kohë që kanë pësuar dhe shumë shqiptarë, sepse janë konsideruar si pjesë e popullësisë turke dhe janë quar në Anadolë, dhe pjesë të komuniteteve greke janë sjellë në Greqi. Dhe popullësia shqiptare ka vojtë shumë, por nuk mund të thuash më në Greqi sepse ka minoritet. Akoma në pjesën qame, të paktën nga evidencat, ka popullësi shqiptare. Kuptohet, është asimiluar të themi në pjesën e gjuhës, por kanë rënjë shqiptare. Dhe në momentin që shteti grek nuk i njeh, por që nuk penalizohet nga Bashkimi Evropian, dhe ndërkohë Bashkimi Evropian penalizon Shqipërinë për gjithçka, që thjesht për hir të marrëdhënieve të mira dhe për të marrë benefice njeh gjithçka, ju e dini tash ne kemi shumë minoritete në vendin tonë. Edhe disa që madhe, nuk ekzistojnë, duan të deklarohen tilla. Minoritetet slave, ju them një element, përplasen me njëra tjetrën për shembull për pjesën e njerëzve, mënyrën se si identifikohen. Po, kemi minoritetin Maqedonas me ato bulgar në zonat e Kukësit. Kemi dhe Malezez, apo ashtu Malezez me serbët. Po. Pjesën e Gorës që janë është shumë interesante se ata bëjnë pjesë, gjuha e tyre identifikon me pjesën e Bullgarisë së vjetër, por që kërkon Maqedonia kërkon pjesë. Dhe shteti shqiptar duhet të ishte i kujdesshëm. Unë mendoj që zyrtarët përpara se të firmosin duhet të jenë shumë të kujdesshëm për pasojat që lënë. Megjithatë, për hir të vërtetës, Shqipërisi duhet të bëjë flirte të tilla, sepse në shumë momente neve jemi të varur në këtë rrugën europiane. Dhe kam parë një fenomen që Kroacia, Romania dhe Bulgaria, Polonia pak më përpara, Çekia, Ungaria, në momentin që u futën në Bashkim Evropian, kanë filluar të përsosin identitetet e tyre dhe janë gjithmonë më të ashpra, janë gjithmonë më të thukta për qërat që duan të nxjerrin identitetet e tyre. Një gjë e tillë besoj që do ndodhë me Shqipërinë. Me gjithë të thimin, në qovë se do malioni, duhet të them dhe këtë. Nuk më përqen në artikulimin shumë njerësve që përsërisin këtë që greket janë përdoret në kuptimin pejorativ, kanë ardhë si argatët tanë e këshu. E para, sepse ne kemi të reguar që mirëqenia e vëndit tonë në asë një kohë nuk ka qenë aqë më e mirë sa greket. Për edhe në qofë se tjetë e vërtet nuk mund të përgjithsohet. Për arsyeën e vetme sepse ata duket që janë gulmime të thella, gulmime me bazë, dhe kjo pjesa e supremacisë tonë nacionaliste më shumë në nxjerrë zbuluar në shumë moment. Okay, Ben, por nëse gjithkush ka pasur nga tave që kanë qenë ekstremi që thonë nuk duhet ishte lejuar me qëta që të shkonë të një marë, qëfar do ndodhë nëse do ndalohesh e vizita? Ose thonë dhe tjetën, që të një Rama thotë unë duhet ikim parga. Do lejohet Rama të shkojnë parga? Rama nuk e bënë sepse Rama luan gjithmonë me interesat të mëdha. Dhe është, kur është puna me Greqinë, e kupton që është përfajsu si një vëndit vogël. Dërsa në vënde që nuk e dëgjojnë për në pozicionin e kryeministrit të një vëndi hipotetik. Lider rajonal? Rajonal. Po pyte ju e shumë interesante që mund t'ja pranoni Ramës, po mund t'ja përcjellin si vizit turistike. Dhe kjo nuk është e mirë. Ndërkohë që Rama, edhe në ato elementet e nacionalizmit që nuk i fshe në disa momente, ka ardhur kohë që t'i kërkoj. Ka ardhur kohë që t'i kërkoj rënjët e shqiptarë. Pra, vërshkoj bë një vizit në parkë, edhe si turist. Dhe më vjen shumë mirë që ju e sjellni në këtë. Po vetëm duhet të them një element thimi. Ose filatu, ose kudo, po morën parkën me që shumë shqiptarë shkojnë atje. Shumë interesante që në kohën e komunizmit, kur filluan të vinin grupet greke të muzikës, të gjitha përpara se të kërkonin vendet që ata identifikonin si minoritetin e tyre, kërkonin imara. Imara është si një tokë e shenjtë për ata, është si një lloj metohie për shkak të kishave të shumta që janë në të gjithë zonën. Pa edhe për shkak të saj rudimenteve të gjuhës së tyre që ata gjenë në këtë vend. Është puna historianëve që të hedhin dritë pak më shumë. Ben, ti përmendë gjuhën, dhe nuk e di, nga kujtimet që më duke pasur me gjyshit e tu, ku dallon greqishtja sot nga greqishtja që flitej atëherë edhe për tregtin, ndryshon shumë? Të them diçka, greqishtja e gjyshëve të mi ishte e shkrirë me shqipen.
normale, po ishte në çdo moment të gjuhës shqipe dhe ishte gjuhë e zonës. Kurse greqishtën që dëgjuan në Himar ishte greqishtë me fonema të rënda, bashkëtingëllore e larta. Ndërsa ajo që ka ardhur sot është më elegante, sepse kanë shumë komunikim. Dhe prandaj po them që unë i bindem shumë një studimi që ka bërë një studius i jonë, i cili është në Selanik, jep mësim në një nga universitetet më të mira të Greqisë, Qeriazi, Zotë Qeriazi, i cili në studimin e ti, fonetik që ka bërë për greqishtën e kësaj zone, e ka identifikuar me greqishtën e zonës atikës të kohës e revolucionit grek, të viteve të dekadës 2 të shekullit të 19. Dhe ky është fakt interesant, por fakt më interesant është si ka mundësi në këtë ngulmim ishin fshatra mirëfilli shqiptare, për shumë si Vunoj, fshat mirëfilli dhe me kontribut të jashtëzakonshëm për pavarësinë e Shqipërisë, po dhe të identifikuar realisht si shqiptar. Por nga ana tjetër, përsëri në pjesën tonë, kemi pas shumë njerëz të lidhur me Greqinë. Shumë vetëm një fakt që di nga raca ime, njerëzit e gjyshës time kanë qenë deri ushtarak në Greqi dhe identifikoheshin jo si grek as si shqiptar, po si arvanites. Arvanites që janë... Po, jemi vetëm, jemi arvanites, po. Ben, duke më dalë pak të kjo historie Himarës, të gjithmonë se përmëndet Himara, më dizin ato gjashve tradicionaliste, gjithmonë flitet, por a ka në një formullë që si mund zgjithet kjo historie Himarës një herë mirë? Po. Tas me Shqipëriz e Greqi? Absolutisht. Më mirë e të gjithave dhe është, besoj që Zoti Rama ka filluar të kuptoj mirë me vones, po nuk e di se sa indershën dojetë për të zgjithur, është problemi pronave. Në qofë se do zgjithet problemi pronave një marë, gjithë shka do fashitet. Pra edhe këto, le themi, kërkesë të Greqis për shpallë e minoritet, pra nuk do ketë më? Absolutisht, sepse ata janë minoritet lingvistik. Kaq më shumë Shqipëria nuk ka çfarë të japi më. Shqipëria ka dhënë më tepër se sa duhet të japë. Ka çuditur kjo prononcimi i Zotit Berisha për konceptin e tij për minoritet. Ai mos haroj sepse shumë gjëra janë bërë me këtë koncept, me minoritetin, me këtë zonë. Dhe të paktën kur janë ulur në takime bilaterale, i marra përmendet është gati si e shenjtë për ata. Në fakt më shumë duket sikur është një çengel për të varur dhe për të përsëritur diçka të tillë. Por t'ju them diçka, Himara ka kontribut të jashtëzakonshëm për historinë e Shqipërisë dhe kjo nuk duhet të minimizohet asnjëherë. Madje është nga vendet që i ka paraprirë luftrave dhe vetëm atë rezistencë që kanë bërë ndaj Turqisë. Ato angazhimet që kanë bërë deri me Elisabetën e Rusisë kundër Turqisë, po edhe thjesht ajo që kanë bërë ndaj fashizmit është një gjë që mua më vjen keq që i marrën të angarkosh me gjëra që si takojnë. Ben, në këndalu dhe në fund të këvizita në Dropull dhe në finish në veri mesajet e Mitsotakit pak në Dropull ishe me Kryeministrin Rama, i cilin ma dje tha do vendosët e sheshi me emrin e babait Kiriakos Mitsotakis. Pra, duket se aty gjithçka shkoi mirë më pas. Hiq pjesën e Himarës, gjithçka ishte shumë miqësore. Absolutisht, dhe kjo duket është brenda protokollit, që të dyja vendet nuk janë në një gjatësi vale për Himarën. Mua më vjen mirë që të paktën protokolli e tregoi këtë, që si ishte as kryetari i bashkisë në Mosgaboj, dhe as kryeministri që i takonte të ishte në të gjithë udhtimin e ti. Ndërveçanë është më ndryshe, është identifikuar, është gati pranohet edhe nga ne, por nuk duhet të arrojë diçka që ata kanë jetuar shumë mirë dhe në kone. Më mirë se shqiptarët. Dhe të paktën nuk duhet të arrojmë diçka që kanë pasur universitetin e tyre, kanë pasur të drejtën e gjuhës, kanë pasur shumë element për të cilat Greqia nuk duhet të jaroj, po dhe ne nuk duhet të jaroj, ndaj regjimit të më përpara. Mendoj sa t'jo morën dhe mesajet e kësaj që mardhën e jonë me Greqin do vazhdoj të jetë e mirë, por mendoj që kjo valens do varet dhe nga e ardhme
e kësaj qasje që ka Zoti Rama me Zotin Erdogan. Se unë besoj që kërkesat e Turqisë për ne gati janë urdhër. Okay, men, mbyllim kapitullin e vizitës së Mitsotakis në Shqipëri, më saktë në zonat, dy zonat minoritare, Dropull e Finiq dhe në Himar. Po ndajmë kështu që mos kemi asnjë problem. Duhet ndalim pak ben, se po e konsultojmë edhe bashk, dje një le të themi një raport, një studim, se mund të quajmë, nga akademiku në Kosovë, Mehmet Kraja, me tullin synimet destabilizuese të Serbisë në Kosovë dhe në Ballkanin Perëndimor. Përveç synimeve Serbisë që gjithë dimë cilat janë dhe të Rusisë në Ballkanin Perëndimor, në këtë studim, ju sugjeroj që edhe ju ta konsultoni nëse keni mundësi, gjithë shikuesit që janë interesuar, flitë dhe për Shqipërinë. Pra ka një qasje akademiku Kraja, disi ndryshe për... Unë kam përshtypjen që nuk është vetëm e Zotit Kraja, po Zotit Kraja i mbetet nga që është kryetari akademisë, po i ngelet pjesës që mbulon historinë në Kosovë. Nuk e ditë këtë tamam autorësi, po keni të drejtë që përgjësia i bie atij sepse ai është kryetari akademisë. Dhe më vjen mirë që e kapni sistem sepse ai vetë është njëri i cili ka paraprirë gati një raportit të tjilë me identitetin kosovar. Raportit lëshumë për dëshiruar për rolin e Shqipëris. Në mendimin tim nuk ka metodologi të përcaktuar historike dhe mua më duket që dokumenti meret më shumë me konceptet politike që janë sot për rolin e Shqipëris se sa një metodologi tamam shkencore për kontributin e Shqipëris që ka pasur gjatë gjithë kohës për Kosovën. Dhe këj kontribut, thimi më vjen mirë që më pyetët, është që nga lidhja Prizrenit. Në momentin kur Kosova ishte vilajeti me të njëjtin emër, profesorët shqiptarë në lidhjen e Prizrenit, që vinin nga pjesa e Toskërisë, po dhe nga pjesa tjetër e vilajeteve shqiptare, kanë kërkuar realisht, kanë kërkuar pavarësinë e Shqipërisë, e trojëve shqiptare. Dërsa kanë qenë shumë përfaqësues të Kosovës që kërkonin thjesht autonomi. Domethënë, dhe kjo është një ndarje shumë e madhe. Mos themi pasaj kontributet që ka pasur Shqipëria gjatë luftës antifashiste. Në mendimin tim edhe mbas luftës së dytë, Shqipëria ka kontribuar jashtëzakonisht në të themi me propagandë dhe me gjitha mjetet kundër regjimit titist. Dhe për të ardhë pasaj, në basë viteve 90, me gjithë ndarjet shumë të ndaj që ka Shqipëria, nuk mund të mohojt që Shqipëria ka qenë gati në ndim të Kosovës për gjithë shka. Nuk më duket metodologjia përcaktuar mirë për këtë. Dhe më duket sigur po kryon dy identitetet të tjera. Ne jemi një kombi njëjtë, kuptohet që edhe në kombet të njëta mund të lindin identitetet të ndryshme kur ka ndarje kaqë të mëdha. Për fatin e keqë, neve kemi qenë shumë pak me Kosovën, vetëm kohën e fashizmit, por të paktën mbas luftës Kosovës, dhe mos mbas shpallës pavarësis, ne kemi qenë si asnjëherë tjetër bashkë. Me gjithë, dokumentin kanë zirë dhe atë problemin shumë të madhë që mbledhjet e jashtëzakonshme që kemi pasur në janë 7 tilla në Moskovë, apo 8, të ke fundit kanë të reguar që janë më shumë për protokollë, se sa realisht... E firmonë se pa fundë marveshe dhe zbatim, janë vetëm shumë pak. Ndërsa, ke pjesa e identitetet të reja, ke pjesa e kontributit që ka Shqipëria, ke Balkanopër, ato jam duke parë në momente, është një kapitull shumë i gjatë, që letemi këtu sulmohet mësë shumë të Shqipëria për faktin që mbështet Serbinë, pra nuk mbështet Kosovën në këtë nisëm. Pra, pati që Kosovë refuzon. Edhe mëj pa ditur i këte di shumë mirë që Shqipëria çdo interes që ka pasur ke Balkanopën, me gjithse tani ne gjithë Shqiptarët jemi shumë skeptik për Balkanopën me këti qëndrim që përmban Serbia dhe Kosovës, por nuk duhet të amohojmë atë që si do që të këtë qenë qëndrimi shdo qeveri e shqiptare, nga Zoti Rama, ke Zoti Berisha dhe të tjere të para tyre, Shqipëria gjithka që do kishte do endante me Kosovën dhe këte ka bërë të qartë. Dhe mua më duket pak si papranushëm kjo raport,
dhe uroj që ky raport të jetë i papranueshëm edhe për të jetë i papranueshëm vetë edhe për Kosovën. Nëse realisht nuk do ketë një reagim ben për këtë raport, nuk di çfarë mund të sjellë mes shqiptarëve. Asgjë. Nuk besoj se do ketë ndikim. Dhe ky është shqetësim. Kjo është gjë e mirë, që nuk do ketë reagim. Po, nga një anë edhe ky është shqetësim, sepse e para besoj që akademitë reagojnë pak me vonesë, por reagojnë, sepse inercia shkencore është shumë e madhe se sa inercia analizëve dhe të tjerë. Por në këtë rast unë mendoj se Akademisë së Shqipërisë i duhet me anë të një artikulli ose me anë të një studimi të tregojë të kundërtën. Të tregoj të kundërtën. Në fakt ben ndjesë ndërpres, por një lajm i fundit, më ndjek mediat në Kosovë, jemi duke folur për temë, seksioni i shkencave shoqërore i Ashakut kundër publikimit të krye akademikut Kraja, për një zhvillim i fundit, pra, jemi një dënim, pra, ka pasur një kundërshtim për këtë raport. Më vjen mirë dhe më vjen keq në qoftë se prapë them se nuk dua ta prezumoj kaqën apo jo zoti Kraja, që në një farë mënyrë kjo na përçan. Dhe nga ana tjetër, në qoftë se është e zotit Krajat tërë, unë mendoj që ai studimi i tij për identitetin e Kosovës ka rënë të thella dhe nuk është tamam siç ai është munduar ta justifikoj. Në sensin që me anë të këtyre raporteve mund të vi, në qoftë se do pranohen, atëherë realisht Kosova do kërkoj krijimin e identiteti tjetër brenda kombit të shqiptar. Në fakt po lexoja dhe uronin po. Pa, madje ndërtihet thua për shkak të papërgjegjësisë dhe veprimeve imponuese dhe arbitrare, seksioni shkencave shoqërore kërkon nga zoti Kraja reflektim institucional dhe moral për dëmin e shkaktuar ndaj akademisë dhe publikut të gjerë. Pra ky është ndryshimi. Më vjen shumë mirë thimi që e ndave në momentin e fundit këtë, sepse sot nuk jam abdetuar me ngjarjet e Kosovës. Jo, në fakt unë është një lajm i fundit që ka ndodhur vetëm pak minuta më parë. Thimi, e dikush është interesante e tjetër, që një institucion brënda akademisë ka kurajon shkencore që të përgjigje, një gjë që ne nuk e kemi. Në mungon. Po, dhe madje akademit kanë tagrin që të përballen edhe me shtetin, me ekzekutivin e shtetit, për shumë vendime, për shumë gjëra që ndërmen, për shumë, tani për pjesën e minoritetit, me të cilën ne kemi ndarë shumë debate, ata duhet i paraprinin me diçka, me një shkrim, me diçka. Dhe e mund të ishte busull për gjykimin analistëve, të gazetarëve, për edhe të njerëzve të thjeshtë. Ben, duke ndalur të Kosova, nuk mund të lë të ikësh pa të pyetur të paratësh çfarë ndodh në veri. Ministri Zvelça ka deklaruar që nëse nuk e heqin ndërkombëtarët do të heqin vetë barikadën, do bën 14 ditë, tashmë që është bllokuar diçka në veri. Uroj që mos ta bëj. Uroj që mos ta bëj, sepse zoti Zveçla e thot këtë nga zyra, po ata që do rrezikojnë janë djemt kosovar që do e bëjnë dhe që kanë treguar që janë një forcë operacionale shumë puna, e përgatitur. Kur janë puna për... Nuk kanë më dyshuar asnjëherë, por aty është një zonë ku është krimi më i errët i Serbisë dhe i Kosovës. Dhe uroj që këforit tjetë pak më... Këtë pak më i qartë, sepse në qovë se keni marrë vesh, akoma nuk i ka dhënë përgjigjen zyrtare palës serbe. Po, dërgimin e njëmi trupave. Po, për mos pranimin e tyre. Me gjithse indirekt u ka thënë që jemi taf ta përbalojmë vetë. Ndërkoj që zoti Zveçla më duke dhe për konsum politik, për dorë diçka që është e pa mundur, edhe për diçka që shqetësohë. Ashtë pa mundur, apo është e rezikshme? Se e mundur e mund jetë, për mund cilë një reagim. Është shumë e rrezikshme dhe gati e pamundur. Okay, gati e pamundur sepse do jetë këfori që do ndaloj pasaj palën shqiptare. Dhe ne kemi nevojë që këfori realisht ta mbështesi palën shqiptare, jo ta pengoj palën shqiptare. Në këtë rast këfori do ndaloj palën shqiptare. E kupton? Por pyetja që lindesh pa tërë pse lë? Pra, pse e lëp krimin serb? Ministria e Jashtme e Gjermanisë ka reaguar përpara, thotë që barrikadat e palishme të Serbisë duhet hiqen sa më shpejt. Pa këto deklarata i mësuar, por prapë vjen punët e zbatimit. Kjo është ana më e zezë e Vučić. Dhe kjo është ajo që po i vë dërmën edhe Ballkan Open dhe gjithë pjesës së retorikës. E para që është bërë personazh grotesk, e dyta është i pandershëm për vetë serbët. Ju e dini që po vuajnë serbët e Kosovës, jo këta kriminalët që janë atje. Dhe treta për popullin e vetë, të cilit po e qonë një ultim i cili
e ka larguar nga integrimet europiane, por është dhe shëmbull jashtëzakonisht i keq. Dhe gjëja që na thimi që po na vret të gjithëve është që dialogu që investuai shumë është kthyer 10 vjet mbrapa. Dhe do duhet shumë kohë, madje edhe ato marginat që parashikoheshin që do ishin deri në pranverë, kam frikë se do të shtyhen për gjetjen e një ujdie të përbashkët ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Berandonin, shumë faleminderit. Faleminderit. Gjithmonë kënaqësi të kemi në emision për diskutuar bashkë zhvillime që prekin shqiptarët kudo ata janë. Janë ndanë i lajm me cilin në fakt dje po konsultonin me Benin, por për shkak të zhvillimit në parlament nuk mundën të zhvillonin bisedën, e sposuan për sot. Dhe reagimi ka ardhur më njëherë nga institucionet e Kosovës lidhur me atë raport të akademikut Kraja. Ben, faleminderit edhe një herë. Faleminderit.